Korupcioni në Shqipëri gjendet aktualisht në një nga nivellet më të lartë atë zhvillim të ti, thot Gjergji Furmo, një nga studiusit e njohër të qërgjive sociale ligjore në Tiran, institutit për demokraci dhe ndërmjetësim. A ishtoj se korupcioni ka mbërthyër sektor të, të tërë të jetës shqiptare dhe është bërë gati e pa mundur të luftohet kjo dukuri me instrumentet ligjore eksistuse, a isa edhe në Shqipëri ashtu si në shtetet e bashkuara mund të blersohet si një kërcenim thelbësor për sigurin e vendit. Da e nevojitet një analiz më e thel dhe më e sinqerte korupcionit duke lën me një po shumë vjeqare, zoti Vulmo dhe urdhri i presidentit Biden është edhe një kurajim dhe një vizion për veprimtarinë antikorrupsion në të ardhmen në Shqipëri. Ky lloj kërcënimi kërkon një analizë të sinqertë, jo për të filluar politika që të mbrohet është fajim apo të akuzon njëra tjetër në fajim është fajë jot, por për t'i dhënë një zgjidhje të qëndrueshme këtij këtij korrupsioni. Dhe kjo gjë nuk bëhet me planin e radhës, nuk bëhet me strategjinë e radhës, nuk bëhet duke duke u hedhur hi uh, syve shqiptarve, vetes vet edhe ndërkombëtarve, por bë duke marr uh, një, një një duke marr masa uh, me vendosmëri më lart, të lartë, cila të cilat do të jenë të dhimbshme patjetër, si për politikën ashtu edhe për disa uh, për ata njerëz që janë pjesë e elitës ekonomike dhe që në një farë mënyrë në këto vite po sundojnë këtë vend. Studiosit Pojnë se në disa fushat funksionimit të shtetit shqiptar, korupcion është ndërthurur në gusht në midis interesave të palishme, politike dhe ekonomike, si dhe me krimin e organizuar, duke u bërë kështu një duguri jashtë zakonisht qëtësu se si shdel në gjithë raportet vendas edhe ndërkomtare që matin me metrin e korupcionit edhe shkallën e demokracisë në Shqipëri. Eksperti i qështjeve rajonale, Ledion Kristafi në Institutin e Studimeve Ndërkomtare, thotë se vendimi fundit i shtetëve të bashkuar është një vendim historik për gjithë rajonin e Balkanit përëndimor, sepse ngrejë korupcionit si një qështjet sigurisë komtare dhe e barazon atë me elementet destabilizuese të gjithë rajonit. Shqipëria sipas ti ka dështuar në 30 vite të fundit në luftën ndaj korrupsionit, i cili ka gryer administratën dhe gjykatën, duke shtyr vendin drejt tipareve të një shteti të dështuar, gjë që shtetet e bashkuara dhe Bashkimi Evropian nuk mund ta lejojnë. Mesazhi i lehtë me shtetet e bashkuara të Amerikës është tashmë që rruga është për ju është e hapur. Do në thonë nëse për ne është kërcënim për sigurinë kombëtare, por ju do të jetë shumë shumë se kaq. Për, për Shqipërinë besoj se hapi tjetër në këtë rast do të ishte një veting i gjithë le të themi gjithë klasës politike shqiptare të 30 viteve të fundit. Kjo është ajo që le të them do të ishte rrjedha përfundimtare logjike e gjithë sistemit të drejtësisë, pasi kemi kaluar gjithë vetingun i cili duhet se nuk ka përfunduar, megjithëse ka ecur me hapa shumë të ngadal, por në moment saktë do të përfundojë. Hapi tjetër pas përfundimit kti, të këtij të këtij procesi do të ishte pa diskutim vetingu i gjithë klasës politike shqiptare për të justifikuar le themi, të themi gjithë burimet e tyre të pasurisë në të vendosur në 30 vjet të fundit, sepse nuk mund të flasësh për 30 vite korrupsion, nuk mund të vendosësh listë në listën e shtetit bashkuar të Amerikës ish president, ish kryeministra për korrupsion masiv dhe në fund askush nuk mos dënohet. Kur ajo që vjen nga vendet perëndimore demokratike është një shtytje që shqiptarët duhet të bëjnë vetë punë për të dalë nga balta e krimit dhe korrupsionit ku janë zhytur si shtetet si shoqëri, thon studiosit. Drejtuesi i Institutit Studimeve Politike riontase Tase thekson se për fat të keq një pjesë e shoqërisë shqiptare heshtë dhe toleron korrupsionin e vogël e të ma madh madje voton dhe rivoton si deputet figura politike e të një ora për korupcionin e tyre. Për fat keq, nuk kemi pasu një reagim të dur që të tarë dhe tani në votime, në mbështetje të krejnë presion. Dhe kjo, kjo lëvizi që vjen nga jashtë, nga ndërkomtarët, sigurisht është një mundësime më teshme për të pasu presionin e brëndshën. Lëvizja, disa lëvizje reshë që për po përnë administrata Biden, edhe për të ndaluar hyrjen në shtetet bashkura, u thimin për ngrirë pasurit e politikanëve të korruptuar tashmë, edhe kjo vëmëndje më teshme ndaj korupcionit, vjenë momentin e dunë Shqipëri gjithashtu, sepse e, është momenti kur e, reforma në dritësi vetingu po kryon një farë e, presionit pozitiv për të kryon një dritësit pavarur, për të, e, ne dhe gjithi kemi sytë të spaku, të dritësi e re, por këto organet duhet sigurisht të mështeten edhe me masat më teshme kontrolli. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden dori së fundi një urdhër ekzekutiv për bllokimin e pasurive dhe pezullimin e hyrjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të personave që kontribuojnë në destabilizimin e Ballkanit Perëndimor, përfshin tashmë edhe Shqipërinë dhe, dhe zgjeron objektin e vet, duke përfshirë edhe personat që kryejnë korrupsion dhe minojnë institucionet demokratike. Për zërin Amerikës, Iliriana Goli, Tiran.